Se duroj dot më Ludën, e ka tepru shumë. Sidomos pas ardhjes Limit, ajo është bë shumë çnjerëzor. Mi kam thënë 100 herë me të mirë, o Luda mos, o Luda mos. Nuk merr vesh, bre diti, nuk merr vesh. Sidomos pas prime-it mbrëmshëm, akoma më shumë është aktivizuar. Nuk merr Mbaje distancën më të rrushe, mos je, mos je, mos, mos je asë. Mos je dallge, se në rregull je. Mjalt. E kam thënë Mërditi prej javën e parë, nuk kam pëlqim për ato. Unë kur flas seriozisht më besojnë. Kur tallem më besojnë. Kur i them gjërat me qeshme me tame, po e vërtet është. Kur i them gjërat serioze, jo s'është e vërtet. E kundërta. Problem është. Bia e ka. Çakmaku. Për në sy qatë edhe mësë në këtë. Se kuptoj këtë tendencë. Kur tallesh e besojnë, që qeshën tallesh, kuptoj që është tallje. Kur flet seriozisht se besojnë. Kjo është problem kur ngatërrohen senet, është ka problem. Ka në një kështu, ka ndryshu epoka tani, kur qesh, kur tallesh, është e vërtet, kur je serioze në fytyrë mimik, s'është e vërtet, se s'po e marr vesh. Nuk e di, nuk e di. Se di atë ka ndodhë ty, këtu mbrënda. Ja, jo se, unë jo që kom dhonë, kush e di, sa mundësi. Unë non stop, non stop, non stop. A ja ke thonë sen gjanat? Po ja kam thonë, më. Okej. Edhe vetë Ludeja është që ka thonë javët e para, nuk kena pas ashtu ngacmim me Albën. Përse tani po e trash muhabetin? Pse Duhet pikërisht mi tani? kanalizu sendet, po. Përse më përmend mu fliqjen e trupit tim? Para gjithë kamerave ato- non stop ma ka peshu, si e la, si e bo, si e kështu, Ato si ashtu. s'uni diskutoj, ato duhet më ulë edhe me diskutu. Me te. Muhabeti me Klodin, me Londrimin, ndihej si ishte për punë demaskimi loje, tani ai i thot Klodit, Londrimit Alba ju ka shajt juve peder, gej. Nuk është aq e lehtë me thonë këta. Ai po shpif tani në emrin tim të tjerët, po i mbush gjithë me radhë. Ata i besojnë normalisht se do bëjnë ludo për vete dhe fjala me kundërshtu mu. Ama kur e gjetën sot? Pas prime-it mbrëmshëm. Me arsyen se s'ke respekt për veten, na ke mashtru, na ke gënjy për stiqin. Edhe E ka nxit pak, kjo ta. s'kam fuqi më sot, nuk kam fuqi. Andaj, akumulare që aty. Ai i tha Labi, do shkoj t'i flas Albës, nuk ka fol fare, nuk e di. Jena bo bashkë buzuk, thojnë për që ditë. Thomas. Unë i do më që tu, zemër kërkaj. Sa? Vardit! Vardit! Gëzuar! Valla marrë astrologja e ka kop me ty diçka që tash. Dhe, o një, e punë e ditë. A, më dhe gjatë. A, më dhe gjatë. s'ka. S'bjen diti prej provokimeve. Unë e jo. Unë e lo 99, unë e kom një të mirë. Një, bam, edhe të ngeki. Qa ajo është karakteristika Ua, jeme? ndryshe e ti e ma, Unë s'ku shri do me të bëj bët, bët, zemra bët, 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 me lutem. muhabete. E ma keq është se nuk po munden mi diskutu gjanat, një sen që unë edhe në jetë reale, jam shumë i ashpër në këtë aspekt, a më kupton? Me komentu, me diskutu, po, rreth një situate, rreth një çështje. Po nëse është konkrete mes nesh, a më kupton? Ai tani unë me atë i kam gjithë gjërat të diskutuara. Ama kështu, rekla kazalla, bët, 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 unë është, kom, Unë me atë i kemi gjithë gjërat të diskutuara, gjithë gjërat e qarta. i keni pastru sendet shumë Ky mirë. tash me qëllim i përgënjeshtron gjitha. E, duhesh me ta me fol. Një mledh, që ata për... Jo, jo, nëse kjo pe shpalos, po unë nuk jepi kur gjo konkrete, se s'më intereson, unë thjesht pe ndëgjoj. Kjo e din me kone ka problemin, duhet mu sharu njëherë e mirë. Nuk merr vesh, ai thjesht ka zgjedh mos sqarohet. E kuptoni lojën e atij tani? Ai thjesht ka zgjedh mos m'u sqaru. Kush? Ludoja. Me qëllim po e bën. Ludua. Ta shtedin. Unë kur i flas atij normal, ai "Uuuu", i përsërit 100 milion herë fjalët, prandaj unë nuk ja varë më atij në muhabete në gjëra. Nëse dim që ti nuk je imi, mos qofsha si asaj, nëse unë e gjithë të mbaj. As dolqja mos të past. I iki takimit, nuk dua të jem bashk, por në shoqërinë e njëjtë, takohemi pa dasht. Sa her takohemi në korridor, në teret fyti. Të dua shumë. Unë në Big Brother, por i vet, ti vet i dyti. Ti vet i dheti. Me ka Me kast. Tjetrën, E njofton me mua, lim që unë i di këto fore tua. More mjeshtër i mashtrimeve, me kast, flet për temat që si dua, flet për tradhëtit e tua, si me fol për çmimet e perimeve. Me kast, ti aktron se je i gëzuar, lim që ti me kast je zbukuruar. Mjeshtër i mashtrimeve, me kast, flet për dashurin të ndhimshme, si diçka që ka qenë gjithmonë e parëndësishme, si me fol për çmimet e perimeve. Im që me kast. Ti ma tollovit luktin mua. Me vërtet më shtollovit luktin. Të bësh me Mirë, më vjen stop. Nuk dua. Ah, ma tollovit e shpirtin, pse? Zort. Ajo zora e trash 12 gishtore, 11, 10, 9, 8, do me thonë countdown deri të zeroja. Mëlçia e zezë, gjyvezi, vishnje, të gjitha mundësit ke parasysh andi këndej. Alba, një këshill nga unë, për më dhe shqipit, për vogël e shqip, e shqipit polla mos të hanë. Në pesë pare. O, pak me ma emocion, a thot maestro, palla mos thanë. Polla së më hanë. Pa janë fiksuar. Për më dhe shqipit, për vogël e shqipit, polla së më hanë. Ose e varianta e parë, U lumë pesë pare s'jepi. Ti këngë tjetër të lutem. Jo, ka nga ke bash në kuadër. Bash ishte. Këto ja knova dhe limqes. Këto ja knova dhe limqes. Vërtet? Normal. Psst, Unë nuk t'japi ty për një limqe, që vjen këtu mas 5 të kusur dite. E 57, by the way. E. Sot, sa për info. Ba, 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 ba. Është shumë moment i vështirë për mua sot. Nga mbrëmë. Qëlrat mos tanin, mos tanin. Amo mu po më befason aura e tina, vlla. Do me thonë, une, të njëtën tem, jo mundu me punu në drejtim që nëse i shfaqi veç durt me ditë krejt kush është. Si kanë dalë durt limqe sa merë. Njona Gjysa keske, këto. tjetra kojke, tjetra u drithke. Njona atje, tjetra, ua! Limqe, kush është ai? Unë se desha se veç durt ja bajsha. Unë se desha. Pse tjerat reaguan? Po, bia, po e di, normalisht. Dhe me temën shkën kanga. As i lumtur, as rahat. Dashuria mi. Kam gabu që Kam dasht fort, jo, moj Alba s'shkon me zor. Ndahet zemra. Po thellë të kënon kështu. No ma Njëra qënë e tjetra des Në lupa Vështirë sot kujt Vëlla bash, vështirë sot ku me besu. As të unë t'jeqë. Ose e kuptova të vërtetën Jo, jo Veç refreni, pjesa e parë Duro zemër, duro zemër, ti duro Krejt holla Se di tekst. Tamam, rregull, e ma mirë që se den Ndahet zemra. Ma mirë që se den, veç aty.